Kryeministri Edi Rama nga Kavaja ku mbylli fushatën për këtë qytet, krahas thirrjes për të votuar kandidatin e Partisë Socialiste Redjan Krali, e konsideroi simbolin e Partisë Demokratike një pengmarrje të këtij qyteti. Ato dy gishta ishin si një cfurk që e kishte marrë Kavajën peng për shumë vite. Ato dy gishta ishin si një tre këmbësh ku ishin varur të gjitha shpresat, ëndrat, nevojat e gjithë kavajzve, për cilat askush nuk kishte asnjë përgjigje. Dhe politika vinte në Kavajë vetëm me dy gishta për të bërtitur fitore, për të marrë votat dhe për të zhdukur prap deri në zgjedhjet e tjera. Një tragjedi e quajti kryeministri besimin që Kavajësit i dhanë Partisë Demokratike, kur zgjodhën kryetar bashkie kandidatin e kësaj force politike vite më parë. Kavaja ishte një nga bashkitë me tragjedinë më të madhe sipas meje të kthimit të besimit në zhgënjim. Në një zhgënjim aq të madh, aq të thellë, aq të rëndë, saqë njerëzit këtu nuk donin t'ia pranonin as vetes, sepse ju vinte zor. Në fund Rama nënvizoi rëndësinë që zgjedhjet vendore kanë për aleatët perëndimor, që një herë përgjithmonë të bëhet ndarja nga e shkuara, duke ju referuar këtu koalicionit Bashkë Fitojmë me Silir Metës dhe Sali Berishës.